Arrestohen 6 prej personave të cilët qëlluan me armë zjarri në qendër të qytetit të Bulqizës, duke i marrë jetën një 45 vjeçari. Është bërë i mundur arrestimi i Shpëtim Rekës Leonard Ndreut, Adrian Ilia dhe Ndriçim Duricit, si dhe Vladimir Crrojit, ndërkohë që mbeten në kërkim Ilirian Jangulli e Destan Gjeta. Vetëm një ditë më parë këta persona i kanë marrë jetën 45 vjeçarit Femi Kurcami, i cili mbeti viktime sulmit e grupeve rivale pasi kishte zbritur në qytet për të bërë notërinë një prone. Dëshmitarët okular që pan të gjithë skenën e krimit thonë se 45 vjeçari u përfshi nga plumbat sapo doli nga dera e notërisë, duke ecur vetëm pak metra mbi asfalt. Plumbat nuk kanë kursyer edhe dy kalimtar të tjerë të rastit, ndërkohë që janë dëmtuar mjaft automjete dhe banesa pranë. Shkëmbimi i zjarrit ndodhi vetëm pak metra larg bashkisë së qytetit, kur grupet rivale, njëri në një automjet dhe tjetri në këmb, në mes të qytetit kanë qelluar ndaj njëri tjetrit duke përdorur një arsenal të tërë armësh në prezencë dhe të dhjetra qytetarëve. Far Westi në minierat e Bulqizës është një çështje e ndjekur në vazhdimsi nga televizione të ndryshme. Bëhet fjalë për grupe rivale të shfrytëzimit të galerive të nxjerrjes së kromit, të cilet përmes bizneseve legale dhe ilegale dhe lidhjeve me politikën janë kthyer në zotër të pasurisë kombëtare dhe shfrytëzojnë stoqet dhe galeritë e kromit.